neden me sinto Ramazani plot maşir Me iftare me sifir Muayi cana başko الحمد لله الحمد الكاملين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد فالندريمت لافدريمتون يدريتون كريوسة جسيس باش أشبتيم السلاوات تشوف شميمة تاشرين تون محمد عليه السلام بفاميلين تي بشكت تي دن بجيثة تتسلت ديكين الرغن تي دين ديتن إجوكيمت. Të ndëruar vëllezër dhe motra, sot do të ndalemi pak në një temë cila i nevojitet se cilit musliman në mënyrë që përmirësojmë vetën tonë në raport me Allahun Gjellëshanuhu dhe në raport me njerëzit, pra në marrëdhënie me ta. E dim se ne gjithmonë synojmë më të mirën, pra të jemi më të mirët, të jemi ata të cilët çdo vepër e jonja cila pra del nga ne të jetë e pëlqyeshme nga Allahu Gjellëshanuhu dhe të jetë e pëlqyeshme nga njerëzit. Por nuk mund të jemi më të mirët nëse ne nuk jemi parimor, pra nëse ne nuk i mbajmë parimeve apo mësimeve të këtij dini. Prandaj sot do të ndalemi pak për të pa se një musliman do të jetë parimor në veprat e tija. Allahu Gjellëshanuhu në shumë ajete kuranore në urdhëran për gjërat e tila. Një prej tyre është edhe ky ajet në surët An-Nisa, pra ajeti 135, ku Allahu Gjellëshanuhu thot: Ja e ledhina amenu, kunu kawamina bil kësth, shuhada e lillahi walau ala enfusikum او الوالدين والاقربين شتثت او بسيمتار بهني زباتوس ت بالكوندر ت دريتسيس دوكه دشموار ن امر ت اللهوت شوفت اده كوندر يوش او س كوندر برندرفه ده ت افرمفه تواي برا الله جل شانه ن ني بيك كتو ن دريتوت نيفا اش تشتيا ا دشميس بر ن دريتسي تش اده نس فيان راستي dëshmojmë kundër vetës tonë, prindërve, apo të afrëmve, kemi të tilë të cilët këtë parim, pra e mbajmë, nuk e luajmë. Po sa është vështirë njerë jo tjetë parimor? Është vështirë dhe në atë moment kur njerë jo nëzjerë apo hek nga vetja ati lakmit e kësaj bote. Pra, ato që cilat neve, gjëra që në rëthojnë në botë, që në joshin neve, që në bojnë të jemë lakmitar të tyre, do të heqim dorë nga to, njërë që njërë të jetë parimor. Tjetra cila në bënë neve të jetë parimor është të ajapim vetin Allahu Gjellëshanuhu, të përkushtohemi pra fjales e ti, ta kemi dronë e ti. Kur neve kem dronë Allahu Gjellëshanuhu, jemë përkushtuar mësimet e ti, pa të shimë se edhe do të jemi ata të cilët do të mbahemi atyre parimeve të cilët Allahu Gjellëshanuhu ne i ka zbritur në këtë din. Por, ka momente kur njeriu balafaqohet me gjërat të cilat e bëjnë ata ta vërtetën se sa është ai parimor. Jënë momente që njeriu e bin me një pozit që ta masin ata se sa ai ka vlerë. Dhe ato mësimet cilat i ka marë, sa mund ajtë realizoj në jetë apo ti jetësoj ato. Pra ndaj edhe, këtu vjen edhe ajo cilë neve e themi, pra mësimet cilat i marim, ti vendosim në praktik, pra ti qesim në jetë. Dhe sajmit të tjilë të cilat neve mund të ti realizojmë pra një gjan të tjilë. Një e dim se mos marrveshjet janë gjithkund, do të thotë në familje, në punë, në shoqëri, në përgjithësi. Por ato marrveshje, mos marrveshjet të cilat i kemi mes veti, i kemi mes nesh,
duhet që ti shoqërojmë me vlera. Që do të thotë se kur ngatrohemi për diçka, ku keq kuptohemi për diçka, duhet kriter vetës t'ja vëm vlerat tona, parimet tona të cilat i kemi dhe jo të zhveshemi nga to, të largohemi nga to dhe më pas ta ato mosmarrveshjet tona të cilat i kemi ti i kryem në ashtu siç na tekët apo edhe siç na vijnë momentet. Njeriu është me plot vlera, që do të thotë se vlerat e tija duhet t'i shfash dhe duhet t'i ruaj ato vlera, sidomos në momentet kur ballafaqohet me problemet e jetës, të cilat janë në forma të ndryshme dhe në përvende të ndryshme. Ai cili ka humbur apo është larg rrugës Allahu xhelaluhu, sigurisht se nuk mund ta gjejmë ato të përmbajtur në parimet apo në vlerat cilat i ka. Ne kemi momentet e gëzimit, kemi edhe momentet e idhrimit. Në dyja këto momente na kërkohet prej neve që tregojmë vlerat tona si musliman. Tregojmë parimet tona si musliman. Kemi gëzime të ndryshme cilat, apo ahengje cilat na vijnë. Ato janë darsmat, janë synetit, janë fejesat, janë raste të ndryshme të gëzimit. Por që njeriu ndoshta më tepër që shkel parimet e tija dhe shkel vlerat e tija janë pikrish këto momente. Do të pikrish këto momente ku ai haron Allahun xhallashanuhu, haron veten se kush është dhe del jashtë kornizave të këtij dini, kalon kufit dhe në këto gëzime bën gjëra të cilat janë të ndaluara. Pra shkel në parimet e tija. Shofim në darsma lakuriqësi, alkohol, gjërat të cilat nuk i takojnë një muslimani. Dhe thot, në të mira është ma pak i përmbajtur. Pra, ku ti vinë të mirat, kalon gjitha kufit e ti. Po gjithashtu, kemi momente dhe të hidrimit, momente të sprovave. Allah Gjellëshanu këtë jetë, në ka bonive temi të sprovuar. Por, varët se ne si i kuptojmë ato, jemi sprovuar në të mira, da Allah Gjellëshanu të na shef neve se kur na vinë të mirat, kur i kemi në dorë, se si posilimi me to. Po gjithashtu Allah Gjellëshanu do të na shef neve edhe në sprovat e tija se si posilimi neve, ka shi Allah Gjellëshanu. Pra, kemi momente ku edhe mi të sprovuar, të hidruar, të mërzitur, si neve të mund të i kalojmë ato. Në ndodhin fatkesi, dhe vdes një i varfur, mund të hupish në pjesë trupit, mund të hupish pasuri, mund të hupish gjërat cilat jenë të kësaj bote, por Allah Gjellëshanuhu do të ashe hërobin se si a i posilët. Pra ndaj pejgamberi alihi sallatu vesselam në të rëgon se i vetmi a i cili i te i kalon këto gjëra si duket, është muslimani, a i cili është i përmbajtur, i kapur për parimet e tija dhe i kapur për vlerat e tija. Thot pejgamberi alihi sallatu vesselam, ajabani emri l'mu'min, është çuditët puna e muslimanit, inna emrahu kullahu khair, puna ti është e gjitha hajr, wa lejse dhalike illa lil mu'min, dhe kjo nuk është vetëm se e muslimanit. Do thëtë nuk gjindet një gjithë t'il, që punët e ti ja këtë janë hajr, në hajr, vetëm se tek muslimani. Nëse thëtë pejgamberi sa, idha esabet husarra shakar, fe kane khajran le, nëse ato e godet diçka e mirë, a i falenderon Allahu Gjellëshanuhu dhe është hajrë për ta. O i në esabet hu dërra, dhe nëse ato e godet ndë një fatkesi, ndë një keqe, fe sabër, duron, dhe kjo fe kane hajrën le, dhe kjo është hajrë për ta. Pra, të muslimani parimor, të muslimani me vlera, gjërat në këtë dynja, qofshin të mirët apo të këshijat cilat i dhin ato, jenë letë të i kalushme, ndryshen tek të tjerët. Arsyja e gjithë kësaj është, sepse Allahu Gjellëshanuhu prej momentit kur ka kriju robin me veti edhe ka bartur edhe diçka, pra me robin e ti, ka bartur edhe caktimin e ti. Pra ndaj muslimani është ai cili beson në atonë shka Allahu Gjellëshanuhu ja ka ndanë këtë bot, atë shka ka parapa Allahu Gjellëshanuhu, shka ka përcaktu për ta, pra ndaj nuk del a jashtë për caktimit Allahu Gjellëshanuhu, qoftë ato të mirat cilat ja ka caktu, apo edhe nga sprovat cilat balafaqohemi. Ajo që na intereson neve është se në momentet
të ndryshme, po harrojmë veten se kush jemi. Po harrojmë epitetin e muslimanit. Po harrojmë atë që neve synojmë që jemi më i miri. Prandaj po shkelim në vlera, po shkelim në parime. Kemi momente ku neve na vijnë në sprovë këto parime, këto vlera. Sado që neve pretendojmë se jemi rob të mirë të Allahu xhelaluhu, jemi musliman të mirë, por kur na vjen momenti që të ballafaqohu me probleme, atëherë zbulohemi se sa jemi ne të kapur për këto vlera, sa jemi neve parimor. Prandaj, ato që thamë neve ma herët, mosmarrveshjet jenë të natyrave të ndryshme dhe në vendet të ndryshme. Mosmarrveshjet në kemi në familje, me evlat, mosmarrveshje kemi me grua, me prind. Këtu vjen në pyetje tash parimet tona, vjen në pyetje vlera tona, vjen në pyetje se sa ne jemi me të vërtet ata të cilët përfaqësojmë këto vlera apo përfaqësojmë këto parime, apo thëmë me një fjalë kështu, sa neve vërtet jemi të sinqert me Allahun xhelaluhu në ato parime dhe ato vlera që pretendojmë. Pa na vinë të lashe me prind, këtu vjen pyetja ajo se çfarë neve duhet veprojmë. Do të sillim mirë me ta? Apo do të sillim si çmendur? Apo çfarë do të veprojmë ne me ta? Pa më parasysh se drejtësia në anën e kujt është. Muslimanin, kur gjë, edhe asë gjë nuk duhet të bëj ata, qoftë i shkelur, i shtypur, që del jashta drejtësis, del jashta parimeve dhe jashta vlerave të tia. Për problemet të lashe me grua, dhe të mësmarveshjet, nga tresat, natyrave të bashkëshordve, edhe këtu vjen në pyetje prapë parimet e tua, vinë në pyetje vlerat e tua, sa je i kapur për ato vlera, sa je i kapur për ato parime. Prandaj shohim shumë njerëz kur ballafaqohen me probleme të tilla natyrës familjare, shohim se harrojnë vlerat të cilat ata i pretendojnë që i kanë, harrojnë vlerat të cilat deri dje i u paisën me to, i mësuan ato dhe dalin jashta kufive. Shohim e ndyt gojën, shofim e përdor dhunën, shofim që kalon gjitha kufit e një mirësjellje që nuk duhet ta ketë me prind, me grua apo edhe me evlat. Pra këtu është momenti kur ne do të shfaqim atë çfarë pretendojmë, pra vlerat dhe parimet tona cilat po i mësojmë. Gjithashtu ajo çka fushat të ndryshme të cilat duhet të regojmë vlerat tona, nuk është e vetëm sillemi mirë me familjar ton, me prind, me grua, me evlat, por aja që ka duhet të bartim ne vlerat ton, të bartim edhe në shoqëri, të bartim edhe në pun, zotriju, pra shefi me punëtorin e vetë, nuk ja kryti punën, apo e bërë një dëmë, apo ku ta dim neve qka farë mas marveshe kanë mes tyre, këtu është në pytje, atëre, apo vjen në pytje ato vlera, ato parime cilat neve i bartim, se si duhet reflektojmë karshi këtyre të lasheve me punëtor, karshi këtyre të lasheve me ata të cilët i kemi në do të thotë në shërbimin tonë. Ajo që ka duhet të veçojmë nga kjo është se mos shumëti që nuk i mbahen dhe harrojnë parimet e tyre janë ata të cilët janë sprovuar me poste. Pra vetëm së është maj madhë se njëri që ka poshti mundohët ta shtyp, ta shkel dhe të beproj gjithë shka me ta, duke arru gjithë ta vlerat dhe ata të cilët mos shumëti ndoshta që binë në sprov në vlerat dhe parimet e tyre jënë ata të cilët ju është dhënë pushtet. Pra ndë Allahu Gjellëshanuhu në përmend në Kur'an se robi te i kalon kufit e vetë, te i kalon kufit mirësjedhjes pikërisht kur ajo është ku e sheh vetin të fuqishëm. O idha qila lahu taqillaha akhadathu al'izzatu bil ithm, dhe kur i thuat atij ke frik Allahun xhallashanuhu, kjo fjalë që i thot dikush ke frik Allahun xhallashanuhu e bën që ai të bëhet edhe më arrogant, ta ngrit veten edhe më tepër, edhe të shtoj zullumin apo padrejtësit edhe më tepër. Historia është e mbushur me raste të tilla, të cilat po që se ndalemi do të dilnim nga ligjërata e jonë. Por, e dim, ata që të pakten e lezojnë historinë, se njerëzve cilët janë sprovu me poste, i dim se qëfar
i bën ata, kur mas vetës shofin një ushtri, në mas vetës shofin një polici, mas vetës shofin një gjukat të tërë, e që e gjërat të ndryshme. Në historinë tonë, që nësë duhet gjithmonë të referohemi, për një arsye, vetëm ajo është që ne këtë din, këtë fetë Allahu Gjellëshanuhu, nuk bën të amarim ashtu si neve mundohemi ta kuptojmë, por duhet të amarim ashtu si e kanë kuptuar të parët tanë. Edhe gjithmonë, asaj që referohemi neve, se si duhet jemi, njetën tonë, është pra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shembulltyra jonë, shembulli ynë më i lartë, për cilit neve nuk mund dalim, themi se e kuptojmë dinin, fejnë Allahu Gjellëshanuhu, pa pejgamberin alaihi salatu wassalam. Se sa ishte Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam parimor në të regon vetë jeta e ti, mas luftës apo mas marveshjes të Hudejbis, një marveshje që gati i qoj pejgamberin alaihi salatu wassalam në një luft me Kurejshet, dëshiroj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të bëj umrën në Mekke, e ndërprejn, e ndaluen pra Kurejshet, nuk e lan të vazhdoj për umre, ndërsa ulen, biseduan dhe e bën një marveshje. Në atë marveshje ishte edhe një marveshje e rëndë, pra konsideroj nga muslimant e rëndë. Sa që Omeri radiallahu anhu, atë marveshje, një pik të kësaj marveshje, të Resulullahi sallallahu alaihi wasallam e kundërshtoj një ko të gjatë, deri sa e qetësoj Ebu Bekri radiallahu anhu duke i thonë se Omer, ky është i dërguar Allahu Gjellëshanuhu, është pejgamberi, pra nuk bën në vete. Ajo pik ishte çdo Kurejshit, pra banori Mekës, që bëhej musliman, nuk guxon të shkon në Medinë për të bëjë hijret. Dhe në këtë marrëveshje muslimant, pra si që shëja ka pa dhe Omeri radiallahu, ishin të dëmtum. Kështu që fillun Kurejshet të largoheshin, ata që ishin bën musliman, edhe shkonin për në Medine. Pejgamberi alayhisalatu wassalam nuk i pranonte ata, sepse marrëveshja ishte e tillë. Ti musliman po, për në Medine jo. Kështu që mbeten në një vend jashtë Medinës. Normal, ata kishin nevojë për të hangur, për të pi, edhe kështu ndërkohë sulmonin karvanët e Kurejshëve që shkonin për Sham. Kur pan Kurejshët se një gjë e tillë, pra po i dëmton ata, e prishën vet kët pikë. Edhe thanë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, merja ta njerëz në Medine. Por ajo që ka duhet veçohet këtë pikë është se pejgamberi alaihi salatu wasallam ju përmbajt asaj. Sepse edhe marrveshjet janë me parime, edhe marrveshjet janë me besë. Prandaj edhe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam një gjë të tillë nuk e prishi derisa ata e prishën vet. Ajo që ka tregon se Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ishte parimor hyrja e tij në Mekkë. Pra zakoni ka qenë atëherë që kur dikush pushton të një vend, bënte çka donte, merte rob, të vrante, të plaçkit, këtë gjitha ato. Por Resulullahi sallallahu alaihi wasallam, misionin e ti që kishte ishte që botës të sjell mëshirë. Dhe kjo vlerë, si që është mëshira, Resulullahi sallallahu alaihi wasallam e shofim që ka shoqruar qoftë në punë të mdhaja, qoftë në punë të vogla, që i bjerë se Resulullahi sallallahu alaihi wasallam kur këtë vlerë, këtë parim ti nuk e haroj. Prandaj edhe kur hynin në Mekë, çfarë u tha atyre? U tha shumë lehtë një fjalë që duhet shkruhet me çfarë? Me shkronja të arta. Ju tha shkoni se jeni të lirë. As nuk u hakmor. Pas gjithë atyre të torturave, martretimeve që i bën Resulullahi sallallahu alaihi wasallam, parimi i tij ishte mëshira. Dhe këta Resulullahi sallallahu alaihi wasallam e tregoi edhe momentet më të vështira, u afali gjitha ato çka i bën atyre dhe e vërtetoi edhe një herë se ky din i yni është din me parime, është din me vlera, të cilat nuk bën për çfarëdo që na ndodhen neve në jetë, shkerin mbi vlerat tona. Rast tjetër në historinë islame, të cilë vlen që neve të referohemi, një që të marrim mësim nga ajo dhe si duhet jetë një musliman parimor dhe mos shkel në vlerat e tia, është edhe një rast e Ebu Bekrit radiallahu anhu, me cilin edhe po e mbyllim. Në një luft betej në një qytet të Siris, pra në Hims, kur hyn aty Ebu Bekrit radiallahu anhu e merat qytet,
Ndërko, kërkohet ndim në Irak për ushtrisë muslimane. Dhe në ato momente Ebu Bekri radhiyallahu anhu e le Himsin, atë qytet, merë ushtrinë edhe largohet. Po ajo që ka vepron Ebu Bekri radhiyallahu anhu është se atë qytet e kalon ashtu si ka hyrë. Do thot, as nuk ka shkatru, as nuk ka plaçkit, as gjë. Që do thot se vlerë cilin e kemi neve është përhapim paqe, përhapim qetësi në botë. Nuk është e jonja që të shkatrojmë, nuk është e jonja që derdhim gjak apo të bëjmë kutadim neve shka. Dhe kjo, këta e vrejmë pra te, Ebu Bekri radiallahu anhu, i cilin parimet e tia e kishte pra përhapin e paqës, qetësis në përbot, andaj edhe asë nuk i plashkiti, asë gjo, e latë vend, si ku që ka qenë maherët, edhe i ku ashtu. Dhe në fund, një fjalë arabe thot, njëriju vlerën e ti e paracet në tri vene. Pra e shohëm se sa ka vleraj. Kur pi alkohol, kur është në pozit, edhe kur është i hidhruar. Kur pi alkohol, mos pyt për ta ma ka vlerë, me qenë maj menqër i botës, maj ditur i botës, maj urt i botës, nuk e kemo vetën kontrol. Po kemi edhe rastet tjera, kur njeri është në pozit, me pas qenë deri dje maj urti, kur vjen aty dhe shesh ka ka mas vrej vetës, ushtri, e polici, e gjukata, e gjitha, edhe këtu, duhet matim vlerën e ti se qëfar ka, edhe tjetra është që njeri duhet të regon vlerën e ti është kur të hidrohet, kur të nervozohet, kur e nga cmonë dikush, edhe të shfaqet vlera ati, qëfar është, si posilë taj në këto, pra në këto momente. Lusëm Allahën Gjellëshanu që të në përmisej, lusëm Allahën Gjellëshanu të në bëjë për atyre të sirit, jem që i përmbahemi parimeve dhe vlerave tona, jem ymet me plët vlera, por, për më vërtetu ato, se, me të vërtet jemi nata që i përmbahemi këtë një vlerave, duhet momentet kër balafaqohemi me ngjarjen jetën ton, ti të regojmë ato, njërë që të para të shofim se sa jemi të sinqert para Allahu Gjellëshanuhu, wa kulu kauli hadha, wa stakfiru Allah li, wa lekum, fa stakfiru innu gafurur rahim, lillahi l-fatiha. Son të falet të rabia, e nashtohet dashuria, musliman dhe ju qeshtyra, zbuten zemrët nga mëshira.